Libri e pashën në re, dhe nga autori Ali Vezaj, nga shtëpia botuese Logosa, ndër disiplinat që mos shumë të studioj nga shqiptarës në kohën e perandorisë osmane është poezia. Shqiptarët u dalua me një numër të madh poetësh, të cilët e vulosën epokën ku jetuan, duke futur frymë të re dhe duke hapur rrugë të reja. Poetët shqiptar musliman futën në originalitet në poezinë osmano-turke. Në vargun e këtyre poetëve të mëdhenj, padyshim është dhe Ali Vezaj, Libri e pashënën e re. Është një përmbledhje poezisë që përcjell altruizëm, dashuri e fisnikëri. Libri dedikohet të gjithë lexuesve, të rastit dhe profesionalistë, të rinj e të vjetër. Në këtë libër autori nëpërmjet vargjeve mishtërisht ofron një thesar të çmuar të poezive që i dedikohen kulturës, historisë e qytetërimit islam. Nxitoni ta vëni tuaj këtë libër duke klikuar në free.space ose telefononi në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.